shoqëror të përmendshëm, shfrytëzoi rastin që në ambientin tim personal, me emër të shërbimit profesional të shkollës fillore Nain Krosheri, gjithë ju, arsimtar, prindër, mysafir, nxënës, t'ju uroj festën e ditës së flamurit. Jam shumë i gëzuar dhe tepër i nderuar se shkolla jam po vazhdon me aktivitetet e ndryshme për mujën e nëntorit, muj i cili paraqet festat të ndryshme barkomtare. Andaj, në historinë e njerëzimit, por sidomos në historinë e një kombi, ka data që tregohen dhe për to flitet në mënyrë të ndryshme, por për kombin shqiptar, 28 nëntori është një ditë e veçantë dhe na mbledh gjithë neve për të festuar sipas të mënyrë të vetme. Edhe një herë urime dhe na prift të mbarë. Ju faleminderit, zotrin drejtor. Programin e sotëm të përgatitur nga nxënësit tanë e fillon me një referat të kushtuar 28 nëntorit. Ftojmë nxënësen Aulona Rashiti, Nanda Dre. Urime 28 nëntori, dita flamurit dhe pavarësisë. Historia jonë një shumë nëntor të mëdhenj, por dy nëntor dallohen nga të tjerët. I pari zbardhi në Kruj me 28 nëntor 1443, kurse i dyti erdhi në Vlorë me 1912 për rishpalosin e ati flamurin të cilin e mbarriti Skënderbeu në Krujën legjendare. Ismail Qemali, kryetari i parë i qeverisë së përkohshme e Vlorë. Kuvendi kombëtar e filloi punën me 28 nëntor të vitit 1912 në ora 3:30 në sarajin e familjes Vlonjate në shtëpinë e adetarit Xhemin Beu, në të cilin merrnin pjesë 37 delegat. Në këtë kuvend nuk ishin të pranishëm disa delegat nga krahina shqiptare. Ismail Qemali në referatin e vet foli për të kaluarën e Shqipërisë, gjendjen dhe rrethonat momentale politike. Ai foli edhe për pjesëmarrjen e shqiptarëve në krengritje të viteve 1909 deri në 1912, duke theksuar se shqiptarët kishin marrë pjesë aktive në këtë krengritje, jo si ushtar të Turqisë, por si zotët e vendit dhe për të mbrojtur vetveten. Ismail Qemali pasi lexoi ekspozen e vet, në fund, në mënyrë të shkëlqyeshme e diplomatike, i pyeti delegatët: tani mos në ka mbetur tjetër rrugë shpëtimi, veç e ndarja e Shqipërisë nga Turqia, dhe propozoi: Shqipëria të shpo pavarësinë, të formohet qeveria përkohshme dhe të emërohet pleqësia. Këto propozime u miratua një zëri nga kuvendi kombëtar, më njëherë pas në shkrimit të aktit të shpalljes nga të gjithë delegatët, Ismail Qemali doli në balkonin e Selis, ku zhvilloi punimet kongresi për të njoftuar botërisht shpalljen e pavarësisë. Pra më 28 nëntor të vitit 1912, Ismail Qemali e ngriti lart në Vlorën heroike flamurin e lavdishëm të Skënderbeut. Ky ishte po e flamur kuq e zim, flamur i luftrave heroike, i vuajtjeve dhe gjakut të derdhur, i shumë viktimave të rinisë deri në fushat të ndryshme, të rënë të shkorë për ideale kombëtare për një të ardhme më të mirë të shqiptarëve. Gëzuar festa shqiptar, këto që jemi. Radhën e ka pika muzikore, kënga për ty, të cilën do ta performojnë nxënësit e grupit klasor. Sa shumë për ty, për ty, e nja për mua, për të.
Me poezin, Shqipri o je gjatë, do të paraqitet nxënësja Lorenza Shabani, 66. O je gjatë, Shqipëri o je gjatë, ti të kemi më e atë, dhe për ty të të mëtëtoj, gjersa të të shikoj. Për ty që ditë e natë, me nduhemi gjërë e gjatë, ti kur s'prishës që rëndohesh, asë rëmëritesh, asë rëgjohesh. Më ke gjitha përëritë, me të tëra mirësit, ke fusha me lune shumë, lumejnë të më dhejtë pa qërë. Malit lartë të veshur, buzën e detit të qeshur, më jim dritës në dit, në të qita mirësit. Shqipëri të qofsha falë, të ka mëm e më ke djallë. Rodhën e ka, Lici Tali, Omash, Pukosovën, Para Jush, Gjënset, Nora i Brizi, 82, dhe Tuana Gjeladini, 76. Thank you.
të doni. Veç dijeni se ky ve as nuk shitet, as nuk blihet e as nuk falet. Day
të qarë. Nëna ime vdiq, ndaj ty të kam sot nën. Nën që s'ke vdekje ku faqin hën. Numri pram në vendin mbetet kur dohen. Begatoje, o zoti këtë vend. E pu njerëzve të diti mbron e shën. Hi u pëfshin gjithmon arbiq të ti. Ne jemi mirë, kryeshmirë Shqiptaria.